kryemadhi si doktoresh dhe fallxore ardhmja e ndritur Paramën. Po zhvillohet në Tiranë Konventa Kombëtare Lëvizje Socialiste për Integrim. Në këtë konvent janë të ftuar të gjithë delegatët përfaqësues politik të LSI-s dhe simpatizantë të kësaj force politike. Në fjalën e saj kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi me ironi ka thënë se si doktoresh dhe si fallxore parashikon të ardhmen e Shqipërisë të ndritur pa Edi Ramën. Jemi mbledhur këtu për të ardhmen sa më të mirë të vendit ton. Si një doktoresh dhe fallxore e parashikoj të ardhmen e Shqipërisë të ndritur pa Edi Ramën kryeministër. Shqipëria është më e mirë pa Edi Ramën, ka thënë Kryemadhi. Monika gjithashtu ka theksuar se Lëvizja Socialiste për Integrim është një forcë politike madhe. Ajo ka thënë se LSI-n e bën shpirti, e bën ndjenja, e bën dashuria për njëri tjetrin. Kryemadhi ka nënvizuar se ka ardhur koha të jepet fund tranzicionit të zgjatur. Ka ardhur koha të jepet fund tranzicionit të zgjatur 30 vjeçar që Shqipëria të bëhet europiane, me djem dhe vajza të reja plot energji, për të zhdukur bandën kriminale në pushtet, ka thënë ajo.